Përshëndetje të nderuar shikues. Ka përfunduar pa ndonjë marrëveshje konkrete takimi i 13 mes kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi dhe homologut të tij serb Ivica Dačić. Temat kryesore të diskutimit në këtë takim, i cili ka mbaruar gjatë orëve të mbrëmjes së ditës së djeshme, ishin energjetika dhe telekomi, për të cilat pas takimit u tha se është shënuar për parim, ndërsa diskutimet do të vazhdojnë deri në takimin e ardhshëm, i cili është paraqitur të mbahet ka fundi këtij muaji. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Catherine Ashton sot është në Beograd, nesër do të vijë në Kosovë për të diskutuar me liderët e të dyja vendeve për arritjen e një marrëveshje në këto fusha dhe inkurajimin e palëve për zbatimin e marrëveshjes së 19 prillit. Për takimin e mbrëmshëm Thaçi Dačić, zbatimin e marrëveshjes, ligjin për amnistinë, njërë ndër temat më të diskutuara në Kosovë dhe çështjet e tjera aktuale në vend, sonte në Argument Plus flasim me Azem Vllasi, njohës i çështjeve politike, si dhe me Ilir Dedën, drejtor i Institutit Kipret. Mirëma zotri Vllasi, mirë se erdhët, mirëma zotri Deda, mirë se erdhët. Po e fillojmë këtë emision ale këtyre ditëve të fundit. Fjala është për ligjin për amnesti, i cili pas dy ditësh do të jetë në kuvendin e Kosovës për menatim, pasi që njëherë nuk arriti votat e mjaftueshme. Si e keni parë edhe si njohës i çështjeve politike, por edhe si avokat me profesion këtë ligj? Para se gjithash duhet pas parasysh se dy vende cilat akoma janë në një konflikt pa përfunduar si që është rastin mes Kosovës e Serbisë, kur fillojnë zhvillime që fare kemi që disa muaj apo në vitin e fundit, e këtu janë bisedat për normalizimin e marrëdhënieve, sigurisht që duhet bën do gjestet, vullnetit mirë, bien do vendime, në mes tyne edhe përfshihet një numër i njerëzve me amnesti, bjet edhe ligji për amnesti. Do thëtë, nuk është problematik dhe nuk o problem vet fakti se në kitë proces të normalizimit marrëdhënieve në mes Kosovës e Serbisë, përveç tjera është të aprovohet edhe një ligj për amnesti i cili do t'i përfshin një numër personas që cilë përshka këtë rëthanave të ndryshme kanë qenë përfshim t'involvum edhe në punë kundër ligjore dhe kriminele. Por, mënyra si po sugjerohet ligji për amnestin, për mbajtja e këti tekstit i cili është në 12 nene, është të jetë problematik. Para se gjithash, sepse këtu esenca e këtu në 12 neneve në këtë propozim të ligjit, përqendrohet në atë nenin 3, ku janë përfshinjë në mënyrë jo selektive, jo ma pak se 52 vepra penale në bazë të ligjit, tanishëm penal të Kosovës, dhe atë ligjin e përkohshëm, dhe më thonë, në bazë të lëmis penale për natë e nënshit e teknej. Janë edhe një 12 nene nga ligji i përparëshum i Kosovës dhe Jugoslavis, dhe këto bojnë diku një 60 më shumë vepra penale, nene, vepra, cilat parashien të amnestohen. Dhe këtu kuptohet, unë e këm me vëmendje e këm analizu këtë tekst, me përpikni jënë përfshi me propozim të ligjit për amnesti ato vepra cilat kanë qenë të involvum një numër i sërbëve në pjesën veriore. Por, tashti ajo hinë edhe matutje dhe nënkuptën edhe amnestimin për disa vepra jo qëfare do po kogja serioze një kategorijet njerëzve që kanë qenë të involvum në veprat tila prej natë në nënshit e teknena. Sot rinë strukturat pushtetit, janë vendosun në pozicionet nërëshme, aty këtu
ilëshën gishtat, prokuroria, organet tjera hetuse, dhe tash si duket dikush me kitë, që shme thonë, iniciativë zemër gjërësie që të bot një amnesti dhe sërb të asaj pjesë veriore që të kanë qenë... Zotë Vlasi, ligje për amnesti del nga marveshja arritur mes dy kryeministrave në Bruxelles. Nga marveshtja del, për jo që si ligje që fare jemi tu e pa para vetit. Dhe tashti dhe me këtë ta përfundej këtë pjesë. Tashtë popularizohet opinioni në dy baza. Me njën, këta që jënë të gatshëm me votu ligjin edhe kanë me votu të ejten, po thojnë se kemi qare pa e provu ligjin për amnestin, sepse është e nevojshme në interes të Kosovës për ta reintegru pjesën veriore, është në kontekstin e të namasa për reintegrimin e pjesës veriore, dhe po kërkojnë miqë në ndërkombëtarë. Po, e kemi edhe sot reagim, kërkesën në ambasadave, vendeve të Kretë, po, në regull, ata insistojnë të aprovohet ligji për amnesti, bojnë presione, por, çështja tjetër është, dhe këtu është ky polarizim, nuk jemi kundër ligjit dhe për ligjin, po jemi, edhe unë e jam të këta, të në bëj pjesë si individ, si qytetari Kosovës, të njerë që thojnë, jo që si ligji, si jom kunder ligjit për amnesti. Po kërkoni që ajt jetë shumë ndryshuar. Absolutisht ndryshuar. Edhe pse qeveria ka vendosur ta ndryshoj. Njeva dikush ka thonë, të fshihet ne një tre edhe të metet ashtu. Atërë smetet, po smetet që ka metet prej asaj. Ha? Është neni 5 që po konsiderohet në problematikë. Neni 5 ishte i pa definum. Nuk preken interesat e personave të tret, lidhur me këta që përfshien me amnesti. Unë ju mundu me analizu, që ka të me thonë ajo, nështa mu kursy edhe ata që kanë qenë të involvun veprat ndryshme për penale, por ka vendim gjyqësor, sankcion ka, vetëm ndaj aty në që të përfshien me, ashtu që panenin 3 edhe panenin 5, a i ligjë nuk o ligjë. Pikrisht, nenin 3 i cili është hequr dhe nenin 5 i cili konsiderohet si jo i mirë. Në këtë ligje ka kundërshtuar shoqëria civile. Zotri Deda, ju jeni në kryet e institutit Kipred i cili ka marrë iniciativë bashkë me disa organizata tjera jo qeveritare për të mbledhur peticionin e nevojshme dhe për të organizuar aktivitete tjera edhe ditën kur është miratuar, në mënyrë që të kundërshtohet ky ligj. Keni thënë edhe në televizionin Nisëni se ky ligj nuk bën të miratohet deri ku keni arritur me iniciativat tuaja, me aktivitetet e juaja për ta kundërshtuar ligjin. Faleminderit. Mas pari kësha dasht me uru gati 5.000 qytetarë që kanë nëshkru peticionin deri sot. Unë erdha direkt nga sheshi ku peticionin Prishtin po vazhdo në nëshkrimi. Nesër hapet shtandi edhe në Podujeve dhe në Gjilan, kështë që do të kenë mundësi qytetarët edhe atje për shkakt interesimit madhë që ta nëshkrujnë. Dhe kjo duhet falenderohet. Të na është një vedije, duhet të regohet numri njerëzve që të janë për shtetë të ligjor, cilët janë për shtetë bazum në drejtësi dhe drejtë. Jam taku edhe me përfaqësues në ndërkombëtar edhe me Zotin Zhbogar sot, ku kemi bisedu për këte, dhe është ajo që thaze Zoti Vlasi, na jemi grupi njerëzve cilë të thejemi po ligjë për amnisti, po jo ky, i cili është tash, sepse ky po e kriminalizon krejtë shtetin e Kosovës, krejtë qështinë e Kosovës, edhe nuk është neni 5 vetëm për veri, pa marë parasysh që ekziston interpretim politik i cili nuk bazohet në ligjë, thu se 5 që është vetëm për veri e 3 ka që për ju, është e pa vërtet. Dhe atë shka kërkohem, qka është kërku nga organizatat e shoqënisë civile, që nga java e kalume, është që të bë nga kuvendi i Kosovës, të krijohet një komision, ku do të ketë edhe ekspert jashtëm, të më thonë jashta institucioneve, cilë do të ashujnë një ligjë qëfare në avynë neve, e ajo është për integrimin e veriut, të më thonë amnesti për një pjesë të madhe të veprave penale në veri, po të njëjtën kohë, mos të shembët rendi edhe ligji një këtë Kosovës, sepse për 14 vjetë qytetarë tonë, shumica njerëzve tonë kanë jetu të e respektu. O, për thëmë problemi si pas që shëndran vetëm të veriu që duhet jetë për veriu. Po normal, sepse ky ligji për amnesti ka dojtë si produkt i marveshjës për partë Bruxellit edhe për i integrim të veriut. Atër e të metë atje, e njerëz tonë që ka dojnë me bo, fatkecisht, është që në përmjet këti ligji, ta amnistojnë
një vinu për numër të madh veprave penale, cilat janë strukturat qeveritare, strukturat partijake, njerëzve të afërt me parti, dhe kjo është e papranueshme. Kriminalizimi i ligjshëm i shoqënisë tonë dhe i shtetit tonë është i papranueshëm, edhe në shumë komunikime, cilat i kemi pas një grup i madh i OJQ-ve me përfaqësues ndërkombëtar, është thonë, ma mirë është në fund të muajit korik me u votu një ligj i mirë i amnistisë, sepse nuk duhet të shpikim një shka tjetër. Një grup i madh i OJQ-ve, po. E kemi thonë gjënë njëjtë. Cili çfarë ju kanë thënë ndërkombëtarët? A ka përkrahjen qeveria për temperatura këtë ligj? Çfarë mendon ju? Shivini, këtu tash hyn Serbia në këtë rol, sepse neni pas është negociuar në Bruksel me Serbinë. Edhe kjo është në nivel parimi shumë problematik. Unë nuk kom një bot që një shtet tjetër negocion me një shtet tjetër për një ligjt vetin. Edhe kjo, atëre nuk potre... Unë kom deklaruar ditën e premte, nuk potregohet thellësia e dialogut në Bruxelles. Nuk mundet një ligjt që ka të bëj me Kosovë, për Kosovë, negociohet me Serbinë. Po duhet të bëjmë ne t'il që edhe i shkon konform obligimeve cëllat i ka marrë Kosova ndërkomtare, po të njëtë në kohër unë rendin edhe ligjin në teritorin në shumicën e teritorit Kosovës. Dhe këta kanë hy në zgjidhje etnike të problemeve në Kosovë, pa të edhe letë respektojnë atë parim pra dhe me ligjin për amnisti. Jo, këtu tash në flasin eve për parim të barazis dhe barazim të vetë vetës me krimin veri. Krimin veri nuk ka qenë izolun vetëm 4 komuna, po ka qenë shumë i lidhun me jug të Kosovës, me përfun i lumit Iber. Do me thonë ka qenë i përbasht shqiptaro-sërb, edhe ka qenë i lidhun me struktura caktume politike. Nuk mund dhe tash me u amnistu, po jo vetëm krimi për veri, për i numëri madhi veprave penale. Nuk mund të amnistohen edhe thjesht, neni 5 nuk e thot atë se kjo ka të boj vetëm e veri, nuk e sankcionon vetëm një loj rezistence, edhe deklarata e sot me e shteteve të BE-së dhe ambasadës të shteteve të bashkurat Amerikës nuk është interpretim i mirëfillt i ligjit edhe i nenit 5. Do me thonë, ma mirë është prap ky ligj mos të kaloj ditën e ajte, në kuvent të kryot ky komision i cilin fund koriku të siel, edhe të ke fundit nuk më varet integrimi i veriut pri një ligji a votohet sot apo për dy javë. Edhe nuk është asë nuk është ashtë dramatike të tu që në qëfëse Kosova nuk e bot kiametin qëfëse ky ligj nuk aprovohet ditën e ajte, sepse ne kemi marveshje, ne kemi marveshje cilat janë në shuqe 2 vite dhe nuk po respektohen, edhe nga ana e Serbisë, shuqe nuk është problemi madhë, po pa marë parasysh, qka do që të ndodhë ditën e ajte, në nëshkrime do të mblidhen. 10.000 nënshkrimet do të mblidhen dhe ne prap do të akthejmë ligjin në kuvend me vullnet qytetarve, sepse qytetarë përdojnë drejtësi. Dhe duhet në Kosovë të mbrizdetroj, qëllimi peticionit është shtetit bazum drejt. Peticionit quhet për ndryshimin e projekt ligjit për amnesti. Ne duham që kjo të ndryshoj, jo të mbete cili është. Se keni par vendimin e qeverisë për të hequr nga projekt ligjin e njën 3? A ju ka bërë përshtypje kjo? Pa mjaftushme është kozmetike, ndryshim kozmetik. A të duhet të hiqe edhe neni 5, apo duhet të ndryshoj? Me që zotë vlasë të se po të hiqe edhe neni 5? Duhet të modifikohet, saktësohet, sepse është i pasakt, dhe nuk mundet edhe diçka duhet jetë e qartë. Interpretimi t'il, i tarnishëm politik, i cili po i jipet 5-shën, se është vetëm për vijin, nuk shëndronë. Dhe ky vullnet politik mund të ndryshoj mas 3 vjetëve, apo mas 1 viti. Ligji nuk mund të me ndryshu për amnisti qdo vjetë. Ky është ai që do t'a kemi. Edhe për këtë arsye, është shumë rëndësi, edhe njëherë, ndërgjegje e deputetve ku vendin e Kosovës, ndaj vendit tyre, të filloj të funksionoj, dhe të din që kam përgjegjësi të madhe që fa shteti do t'jemi. A do t'jemi shtet i barazis njerëzve drejt edhe të pa drejt, i njerëzve të kanë respektu ligjin edhe atyre që e kanë thy, apo do t'jemi një shtet i cili bazohet në drejtësi, edhe me të vërtet ligji është ma i fort se kush do t'jetër, a është në pushtet, a nuk është në pushtet. Ligji du t'më respektu. Për këtë qështje, me siguri që do të flitet të ejten po në këtë emision, në kuadrët e emision të Argument Plus, ditën kur do të miratohet, tash do të ndalim... Po shpresojmë që nuk miratohet. Qështje nëse do të miratohet kështje. Edhe duat ju informoj, më falj, zërë të ditën e ajte, shoqëria civile në orë 10 ka thirrë edhe protest para kuvendit Kosovës.
që qytetarët me prezencën e tyre, me numrin e tyre të shprehin kundërshtin kundër aprovimit të ligjit. Por edhe në protestën që thërët e herën e kaluar nuk ishte shumë njerëz. Nuk është me rëndësi. Edhe në protest para kuvendit, edhe me peticion të tregohet dhe do të kthehet ky ligj. Këtë do ta kthejmë mrapa. Më mirë është edhe një herë mos të shkojmë në thymje të mëdha, të mrenshme, të shkojmë në krim të këtij grupi punues të përbashkët, ku do të shuhet ligji i Mirfield për amnesti dhe të aprovohet për dy javë. Nuk është problem a votohet sot, a votohet me 24-5 korik. Më mirë është me 24-5 korik, se sa ditën e ajtë. Edhe në qëpëse votohet, ajtë nuk përfundon puna. Të pramë të nëshkon të prezidentja, prezidentja i ka 8 ditë për me në nëshkru, kështë që nuk përfundon gjithë shka ditën e ajtë. Në është ta me këtë ritëm të punës... Në vazhë dhe me kësa, jo, diçka shtë. Vetëm shkurë, do të vazhë, sepse do të flitët të ajtëm për këtë temë, kuadrë të emisionet Argument Plus. Po, ama pikrisht për këto para të ajtës. Shoqënia civile me iniciativën që e ka, përveç asaj që do t'ja ruaj dignitetin këti shteti, ligjit, rendit, do t'ja ruaj ftyrën edhe institucioneve tona, por asë gjithash parlamentit. S'ka nevojt nëzitohet atë shpejt, sepse nuk o kjo qeshtje urgente, edhe ashtu kur kush nuk është t'u i njek, ata që kanë bo krime, i kanë djek vend kalimet kufitare, kanë dalë në barikada, i kanë gju policit me gurë, këtë këto që ka jënë përfshin të veprat ligjë, nuk është kur farë kiameti, sepse duhet të dim institucionet tona, duhet demonstrojnë seriozitet, jo kundërshtim, konfrontim, për seriozitet edhe para faktorëve ndërkombëtarë, cilë pëthojnë duhni me aprovue ligjin për amnesti, nuk e diskutushme që duhet, duhet, për jo kështu, sepse në kitë ligjë, jënë përfshime në njërën cilën jënë përfshime disa qeshtje për cilat po t'i pytnin Bruxelles apo në Washington, ju lutëm, veprat e tila, a do të bënit ju amnesti, kur jo, t'a prish strukturën e shtetit t'ligjit, ju lutëm. Nëse o dashtë masi kjo, edhe ashtu këtu ka shumë qeshtje qesharake, nështë a do të duke i qesharake me fokusuën baza nacionale, po masi këtë puna është për veriun. Këtë puna për negociot me Sërbi për qështjet brëndshme të Kosovës, atëherë është dashtë nështëta strategjia definimit ligjit me njësë nëryshë, për shama, për improvizoj, për qytetar nga komunat veriore të Kosovës, cilja për arsynat nëryshme që 14 vjetë nuk kanë qenë në një jurisdikcionin efektiv të Kosovës dhe në atë gjendje kanë bon, këto, edhe mu numru dësene, dhe të përfshien me amnesti. Atëherë dhjet, cilja është ajo kategori? Edhe dhjet për cilja pjesë është e fokusuar. Po, edhe dhjet, kujna pjep amnesti, edhe pse pjep amnesti, me i thonë, falë ju ko, që tu pëngrehëm, vënojmë një vi, edhe mo të adini që nuk ka dalavera. Ja kështu, mirë për në kitë mënyrë, veç me insistu, do e mos të ejten, edhe që si ligji, as perendimort, miston, për krasiton, që po insistojnë, dhe se dhe duni me aprovu, nuk në respektojnë. Edhe kjo pasoj prej filimit, krejt në po në si cilën këthes, e ta shto ligji për amnesti, po balafachohme me pasojat e mungesës strategjis tonë për dialog me Sërbinë. Në po shkojmë me shpresat mira se do të përfitojmë dishka, a strategjin e vërtet e kanë Sërbia edhe ndërkomtarë. Ndërkomtarët e kanë diqysh mja lidhë krytë kësaj pune, mës me metë si konflikt potenciali rëzikshëm, Sërbia e ka diqysh me hjek pëj qafe se u bo barë për Sërbinë ajo pjesë veriore, por edhe mas me hje i këdorë këtë, edhe ta Sërbia pi dikton kushtë. Pikrisht me këto shpresa për të arritur një pajtim, është mbajtur edhe takimi mbrëmshëm mes Kryeministrit Thaçi dhe Kryeministrit Daçiç në Bruxelles. Tema diskutimit kanë qenë energjia dhe telekomi. Nuk është arritur ndonjë marrëveshje, por është thënë se ka përparim.
Si keni parë këtë takim në vazhdën e rundeve të bisedimeve që po mbajnë dy kryeministrat? Po sikur për shumë çështje të tjera nuk po dihet rreth ku është esenca e mos pajtimeve, por po thoin u arritni përparim, masanej me gjithatë po del një marveshtje, por ajo që une po vrej, që vazhdimisht, dhe më thonë, Serbia tasht është në ofenziv, ma shumë për qeshtje të brëndshme të Kosovës, njeva ushtrua dhe qeshtje e ati centralit vogël nga Zivot, ajo pjesë e sistemit energetik të Kosovës me pak kapacitet, ka ka tash duhet me vetë Serbin, Allah hile që atë rrymë pe që aty, të atë elion vesh në zubin për tëk, apo në të hinë rjetin e Kosovës. Ashtu që prej këtyne gjonave së në kupton asgjo, por për neve është me rëndësi të dihet dhe të jemi syqel për rreziqet që janë, që vetëm për diskutuat për qeshtjet brëndshme të Kosovës, Serbia ka iniciativ pozicion ma ofenziv, ndërsa strategjia jonë është mbrojtëse dhe më mbrojtë për aqë me kalu me sa ma pak pasoja. Dhe më thonë, jo që të arrim se pej pozicionit kur mbrojtë ti në shpinë tonë, këshyrë domi me konë sa ma i vogël, me pas pasoja ma pak, e jo gjithësësi me dalë si fitus. Që ajo strategji defanzive që po në përcjel për filimit, jemi të i pa pasojat e qasaj strategji defanzive dhe unë e kom drojë që edhe kjo rëtha amnestis, do të aprovohet një legjë. Qasi, apo ndryshe, edhe dishka tjetër. Po kjo, ky pozicion i yni defanzive, kemi mi po pasoja tek në fillimin e implementimit këtë këty në marveshjeve dhe me po për një me e kemi integru e verion në sistemin juridik të Kosovës, apo e kemi sanu si një problem posaqëm që atje e kemi pështjel që atje edhe me status quo në sens me status quo, a kështu kishe kemi bodi shka. Zotri Deda, që kur ka filluar procesi bisedimeve mes dy kryeministrave janë mbajtur 13 takime, takimi 13 është mbajtur më brëmë. Është arritur zyrtaresht marveshja 19 prill të ajo që po kërkon zbatim dhe që në kuadrë sa ajo në dhe ligjë për amnisti. Si ishin ju, si vlerësoni gjitha këto takime, gjitha këto bisedime për këto tema që janë bërë? Të tregoj, BE-ja, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, pri muajt vjetor, i ka dhonë kusht të Kosovës dhe Serbisë, më marrë vesh për telekomunikacion edhe energjitik deri me 15 qëshorë, më thonë, mujnë e kalium, viti 2013. Edhe në marveshën e parë, edhe në marveshën për zbatim, thuhet që dy palë deri me 15 qëshorë kanë me mri. Kanë kalu ma shumë se 2 javë ditë, 3 javë, ata nuk jërë marveshë edhe s'ka ndodhë kiameti. Për këtë arsye, duhet mi usharu edhe opinioni tonë publik. A kalion të ejtën, a nuk kalion ligjë për amnisti, nuk është kiameti. Ma mirë është mos me kalu. Po për ju them sepse kjo tregon që nuk ka një përkushtim aqë të madhë nga datat cilat vendosin edhe nga vetë BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara për këtë proces dialogut. Shumë prej marveshjeve nuk janë respektu dhe nuk po zbatohen. Ne të pramëtën e kemi pas një publikim lidhje me këtë qashtje. Për shembull, e kemi marveshjen për lëvizjet lirë, e cila është në rinë qëshorë, apo në korik, të vitit 2011. Me atë marveshje, qytetarët sërbë të Veriut, qytetarët e Kosovës në Veri, sërbë të më thonë, është dashë me targat automjeteve dhe letërnjoftimet Kosovës dherin në nëntor të vitit 2011. Ma ne e kanë shty dherin qëshor të vitit 2012. Në ata shemi në korik të vitit 2013, ata nuk pajisen. Dy vjetë atje shkelet marveshja nga ana e Serbis dhe kur gjos po i ndodhë. Për atë edhe këtë duhet me u kuptu kjo. Nuk ndodhë fundi i botës. Deputet e kuvendit Kosovës duhet me kuptu. Nuk ndodhë fundi i votës i botës në qëfëse nuk votojnë për këtë ligjë ditën e ajte, sepse nuk i ka ndodhë kur gjo Serbis, nuk i ka ndodhë kur gjo Kosovës. Kosovë është dash me pru ligjën e ri për bugjet për fondin për veri. Njëjtë ka pasë shumë presion ndërkomtar, jo publik. Apo, është dash me pru gjatë qëshorit, nuk i ka votu ligjën për publik, për bugjet për fondin për veri. Edhe, kur gjo nuk ka ndodhë. Të me thonë,
edhe ky presion i cili duket që është i madh, nuk është presion. Unë pyet tregoj që na si shtet edhe si popull do të respektohemi më shumë nëse mui me bën një gjë në mënyrë institucionale, në mënyrë drejtë. Nëse kjo vazhdon edhe kalon ky ligj, neve miqton ndërkombëtar, shtetet perëndimore, që nuk kanë shliru, edhe na kanë bosh shtet, nuk kanë me respektuar. Se kanë me thonë qyre, ata duin, po, kërkojnë mu zbatu, po, sa gjana tjera nuk po zbatohen deri tash. Që për shemb, shumë marveshje tjera nuk po zbatohen deri tash, që me met tash, me kjo përshtypje që po krijohet në Kosovë, sepse është një përshtypje e cila nuk është e vërtetë. Është përshtypje që ja me u votu ditën e ajta, ja i dhënohen miqtë tonë. Nuk i dhënohet askush. Nëse skalon të ajtën, unë i pyu, tregoj, me njëherë do të krijohet ky grup i punës tjetër dhe do të bëhet një ligj i mirë i cili votohet deri në fund të muajit korrik. Shumë faktikisht nuk është shumë e komplikuar, veç duhet të më pas vullnet për me hecë rrugës drejt. Zotri Vlasi, pas takimi që pati mbrëm me kryeministrin Daçeç, kryeministri tha që tha se është bërë përparim në këto dy fusha në Telekom dhe Energji. Por me gjas kjo le të kuptohet që do të arrihet një marrëveshje në takimin e ardhshëm. A mendoni se është kaq e lehtë që të arrihet përparim për këto dy tema, edhe pse është diskutuar vazhdimisht kohëve të fundit në Bruksel pikërisht për Telekomin dhe Energji? Shiqoni, çështja e telekomunikacionit apo telefonis mobile me sa diju në parimisht si cili tregoshti hapun. Nëse IPKO-ja funksionon këtu, po s'dija ka operator tjetër, atëherë duhet pa e shkon baza reciproke. A jemi për treg të hapun, që duhet jetën edhe Serbia për tregun e Kosovës, apo vetëm na për të qeshtja e energjisë elektrike. A petë po vim në temën, ku dajma po morëm në thue, për shkakt mungesës të reciprocitetit. Dhe po t'i shtrupi fillimit, parimi i reciprocitetit, për shumë qeshtje, parimi si parim, shumë qeshtje do të shkonin ma lehtë. Që hajde t'i kthemi a petë ligjit amnestisë. Po pse su bon Bruxelles mu shtrua një kërkes me thonë zoje sa shtona këty në mbikqyrzve me thonë mirë që na po bojmë pe bim ligjin mi amnestue sërb të veriut që kanë qenë të involvum veprimet ndryshme sepse s'ka qenë rendi juridik juni po atje i shtrim. Po pse Serbia nuk e bjen një ligjë për amnesti një vendim, mi amnestu njerës shqiptarë cilët i manë prej 98-99 në lista, jo kanë qenë në QK, jo i kanë pa këtu, jo ato kanë qenë informata operative të policisë, edhe sot i kanë në fleta arreste qytetarë të tonë, rëzikojnë me shku në Serbi, veç kur një me kapin dikon e qojnë e gjykojnë Beograd. A su dasht mi përfshi edhe këta janë, qysh me thonë, produkt i konfliktit që ka ndohë, mi përfshi me amnesti. Nëse, janë të akuzuar ndështë edhe pa faktit, shumica për tjë. Mërë edhe pa faktit edhe bile kush si interesohet pe i këtuhit me qka janë, pse ata njerëz në bazë shkajit për shkojnë, cilat vepra i kanë kry, veç në Serbi e dim që atër i kanë quaj terorista. Zdia ka met një shqiptar i moshës madhore, përveç në i gruje, në i plake, edhe në i plak përmi 70 vjetë, pa u konsiderue si terorist. Aktiv i dyshim, apo potencial, edhe të ashtë ato listat që i ka Serbia, që i lyp njerës tonë, a su interesu kush, me diskutu me thonë, ka dalë të këshyrëm, qëkosht me qato lista, a knena ligji për amnesti, ja duhet mu aprovu të ejten, ja bonhët të jam e ti. Dhe duhet përgjigje dhe Kosova. Ose për kalimet kufitore, s'po muj për këtë fjallë, qëre, kur mërën vesh, e ajo ishte marveshtje bilaterale, për rejimin kufitar, me mujtë edhe qytetar të Kosovës, me ullëtu në Sërbi me dokumentet Kosovës, letër njëftim apo hasi, qytetarët mendojnë që ajo zgjidh parimisht, zdija dikush që ajo mund shfrytëzohet vetëm në mërdare edhe të dhe u bardha tjetë e kamenica jeme, që të rkunë s'pomujshet.
Macedonis nuk munësh me hy me. Nuk munësh me hy. Pri Macedonie, pe kaj tishti munësh me shkon. Se pashaporta nuk lejohet përdoret asnjë nga këto dy pika. Ja, thon ato çështje si ka shtru kërkon pse? Parimi i reciprocitetit nuk ka vle, edhe na tash çka na lejojnë bën mirë, a na lejojnë çdo gjë. Që edhe një kusht për energjetik i cili ka qenë nga ana e vetë Bashkimit Evropian. Ka thon çështja energjisë mes Kosovës e Serbisë duhet me uzgjidh duke e respektu traktatin e Athinës për energjetikë. Qashtu, qashtu. A o shaj kushti i bëjes? A tërës kemi pas nevoj me hynë diskutimet thela me Serbinë. Qashtu. A po dhe Serbia nuk e ka respektu atë kusht, o thashe dhe njëherë, o shty 15 qëshori, si dit, si data e fundit. Data e përzektuar që duhet arrit marveshja. Ama si e fundit, kërë është dashme umri marveshja, tash na negociojmë. Dali thonë, jo, s'kemi më marrë vesh për valjaq e trafosacionin e valjaqit në Gazivod, ndërsa me këtë traktatin e Athinës për energjetik, ajo është pjesë e Kosovës, automatikisht edhe Serbia duhet më na pagu da shpërblim prej 99-tës për telepërqus e rymës. E tash, përshivrin që farë situate paradoksale na jemi, tu e kriju, tu kriju një përshtypje të në opinionin ton, edhe të deputetere e kuvendit Republikës të Kosovës, tu se ndodhë kiameti, që fëse vendosin me thonë a edini shku, na që të liqë për amnisti, kena me pru që ashtu që shduhet, besom një që kur gjo s'ka me randohë. Nëse e kemi në anën tjetër, paljen tjetër, e të shkute me gjitha marveshë. Jo, për energetik, vetëm të shkputemi nga ligji për amnisti që t'i lëm radhën të diskutohet atë ditë kur do të ani po shkputmi për jashtë po çito ta diskutojmë edhe pak se ka të bëjë me një çështje shumë parimore. A di pse nuk jemi në atë kyçun në marrëveshjen e Athinës për traktatin për energji. Traktatin për energji, sepse Serbia e ka imponuar tezën në Bruksel që çdo gjë duhet çdo negociatë në marrëveshjes mes Kosovës e Serbisë bëhen tu pos Brukselit qëndrim neutral ndaj statusit Kosovës. Se Serbia thot, masi Kosovë nuk e konsideron si shtet, atëhere Kosova s'qen ka për Serbin shtet, pra s'qen ka fare shtet dhe nuk bën pjesë për qita arsye në traktatin e Athinës për energjetik. Dhe si duket na e pranojmë ani, pra masi te koka qashtu, vetëm shkojmë me këshyrë drejt për zdrejti me Serbi, jashta kritereve traktatit të Athinës, që shmu marrë vesh për energji. A BE-a ka vendosë kush që në basë që ati traktati me uzgjit problemi energetikës në Kosovë? A për telekomunikacion, për telefoni me sot, di ju në krejt, beteja o, që shme lëshu operator të Serbis me operu në Kosovë? Arritja marveshës për kodin telefonik. Tjetë plus 34 ose plus 35. Po tashti ka ardhë puna edhe aty mundet për marë kodi telefonik nëse lejen Serbia. E qështu? Serbia po thojnë, jo me shku në përmes Serbis, ani një numër i posaqem në tjetë 382 apo 383, ama në përmes Serbis. Në thonë edhe ato po ta kush zënë. Në vend se Serbia me thonë, okej, na nuk bojmë blokadë në të qeshtje, meret numri telefonik, edhe me ato konventat ndërkomtarë, nuk do të kishte problem nëse Serbia nuk bënë përbet. Jaja, po thëtë, në përmes Serbia. Pikrisht për këto tema, zotri Vlasi, për energjetikën dhe për marveshen që është mbajtur takimi, me njerë pas takimit, në Beograd dhe Prishtin vije Baronisha Catherine Ashton, ndërmjetësusja e procesit të bisedimeve. Si e shenë ju këtë vizit të shpejt të zonës Ashton në Beograd dhe Prishtin? Son të është në Beograd, nesër do tjetë në Prishtin? Rikjo, ajo vjen drejt për zdrejti me insistu me bo presion që mu aprovuë sidomos këtu. Në Beograd, në Beograd i qëtë son thëtë, më s'kini gajle se do të aprovuhet ligjin kuvendin e Kosovës, sepse Beograd i haptas kanë thonë njën të habitun që s'ka kalu ligjin kuvend Kosovës, a e thëtë, më s'kini gajle se përshkojnë në Prishtin edhe ka me kalu. Dhe më thonë, ardhja e saj është drejt për zdrejti në funksion presionit mu aprovu qaj ligj, e jo për implementimin e marveshtjeve deri tashme, sepse na palja kosovare kërkun asni problem nuk e ka bo, as nuk e bon në implementimin
marveshjeve deri tashme, marveshje miqui, ama krejt ato kanë bëjnë me çështjet brendshme të Kosovës ose tjetër problem s'ka. Ajo vjen që tajten me kalu ligj. Do të deda, a mendoni edhe ju njësoj si do të vllasi që Brendesha është në vije për të bërë presion për ligjin për amnesti apo për të shtyrë palët që të pajtohen sa i përket energjetikës dhe telekomit? Vizita baroneshës Ashton është planifikuar shumë më herët, edhe është menduar që ka më qenë një situatë tjetër në Kosovë. Por tash të marr parasysh që palët janë marrë vesh as për energjetikë, as për telekomunikacion, e atëherë kur e kanë planifikuar këtë vizit, kanë menduar që kanë më marrë vesh deri më 15 qershor. Tash e kemi edhe në gjaldjen e debatit që 10 ditë në Kosovë për ligjin për amnesti, normal që do të ndikohet dhe të fletë edhe për këtë gjë. Po për mua shumë më rëndësi si do të sillemi ne si shoqëni ndaj kësaj që ka po na pret përpara. Zonja Ashton mund të mendoj që me Kosovën është shumë lehtë me u marr, edhe le të mendoj, në rregull, por ne duhet me kallëzuni shtetet e pjekura janë ato edhe shoqënit e pjekura janë ato, sa me të vërtet diçkahin e bazojnë në një vlerë atil. Une në një komunikim që pata ma herët gjatë ditës tash, po paramendoni në Bielorusi të ishte sill një ligj i tillë i amnestis, i gjithë perëndimi i shqu me e dënu ashpër Bielorusim se po e sill ligjin çfarë po dojmë na mes jo këtu. Me thonë, është edhe kjo një test për populatën tonë. A është e gatshme të rezistoj ndaj diçkafit? Dhe me u testu pjekunia e njerëzve tonë. A janë të gatshëm në përmjet procedurave dhe rrugve demokratike, institucionale, me kundështu çka do që është, një gjatë tjilë. Dhe për këtë arsye, kjo organizimi madhë i OJQ-ve edhe ka vendosë që në këtë në fazë me i testu rrugët institucionale edhe demokratike, se ne besojmë se Kosova është shtetë demokratik dhe duhet jetë shtetë demokratik dhe duhet bazohet në ligjë. Uzdia është në plan, për do t'ishte punë e menqme, zonja është të nesër mu taku edhe me juve me përfaqësues të shoqënisë civile. Jo, është thënë se do t'takohet vetëm me kryeministrin Thaçi edhe me presidentin Jajaga. Po, unë po them çka do të ishte e mençme, us po them që unë jam shumë i mençur, por nuk pranoj që ajo është shumë e mençme. Me kështu çka po don shoqënia civile? Me këta të vetvendosjes nuk bisedon, sepse këtë kanë përshtypje që vetvendosja e ka një gard veç me kundërshtue. Do të thon, a situata është jo e mirë në skenën tonë politike, sepse në parlament opozit nuk ki. Për qëto qeshtje transishme s'ki opozit, përveç vetë vendosjes, ndërso aje ka një gardë refuzus. Janë edhe LDK-ja dhe... Edhe, okay. Ja, ku pishin ju që posilën ata si opozit? Jatë punë. Janë në kuvend, parti opozitarë. Po në kuvend, janë ama nuk janë opozita, dini shko opozita. Jo vetëm ata që nuk janë formalisht në pushtet e rinë, po e lujnë rolin e vetë si opozit. A tani tëni që në kuvend, jo, dini nuk përshama... ka opozit? Për nëse opozita konsideron partit politike prezente me deputete vet, ama që nuk jënë në koalicion pushtetit, nuk jënë në qeveri, ata jënë opozit parlamentare e kanë një rol aktiv, qëndrim kritik, kontrolus dhe konstruktiv me propozime. Unë e s'pash që po propozën dishka, hajde opozita, thuj, formalisht opozita, LDK-ja apo AK-ja, dishka me thonë, hej, ligji duhet të aprovohet, për nuk duhet jetë i këtil. A dini, kur ishte mu aprovu në kuvend kjo marveshja 19 prillit, që pa nevoj shkoj në ratifikim se ajo ishte aprovume, njëni prej opozitës, nuk kom më rëndësi, asë jam në ta se cilës parti, thasë kemi që ka me diskutu, Amerikanë kanë thonë, kjo është e mirë, edhe është e mirë.
Us po them që amerikanët diçka që jo e keqe e quajnë të mirë, po amerikanët e kanë këndvështrimin e vetë. Thojnë marveshtja e mirë, sepse pe stabilizo gjendjet në region, asia ma, ata nuk hinë detalje, edhe ta shduke qesharake. Unë mendoj që edhe para amerikanëve dalim qesharake, kur thojmë që rëshka, s'kemi që kam e diskutue, sepse amerikanët kanë thonë. Ata si kur në atë kohë më falni... Ata që nuk thojnë ashtu nga amerikanët quen palacho, si që është e vetë vendosje. Ja, nuk është... jo, a ishte një kontekst tjetër, a e fjalla palacho, a ne në spëhi, për kjo, s'pëtu me kariku, vetëm i në gjonë do kohë në vetjera, ma dje do sisteme mari gjide, se që ishte sistemi një partijak një Jugoslavi, kur thëshin, ka thonë komiteti qëndror, që ki me diskutu për atë punë, adi? Këto dhe po manipulohet, po të na njerës përdojnë edhe njëtën ko po hekin për gjëtësin të thonë, na kanë thonë Amerikanë, na kanë thonë. Nuk është bashkë i thojnë gjitha, nuk është të rajës është e vërtet. Kjo është shpërlamje e pafëcis para populatës, valla po kërkon përëndimi, nuk është ashtu. Me të vërtet nuk është, me ditë në argumentu... Po kërkon me aprovu ligjin, mërë mirë me aprovu ligjin regull, si jemi kunder, po qëfar ligji, që si ligji, qëfare e kemi pa tekstin, nuk bën, unë e besoj që intimisht edhe përëndimort keshin, për thëjnë që rëshka, i në qëtësu sërb, edhe qaja është qëllimi i arritu. Zotë Leda, dha vrejtjit e tisa e përket zbatimit marveshjes, Zotë Vlasi, duke përmendur edhe atë që është arritu në vitin 2011, por që kështë probleme për zbatim. Si e shenë ju të returin e zbatimit e marveshjes, është arritu një plan, një marveshje për planin e zbatimit, por nuk... A i plan edhe nuk përmenet shumë, të ashtë. A esenca është, Serbis ju ka dasht të hynë këtë proces me vizion dë vetin edhe me qëllim shumë definumë që ta merë datën e fillimit bisedave për antarësim në BE dhe në një mënyre ka marë dhe Gjermanë kanë thonë, okej, që e kini marë për hajrë ju koftë për bisedat fillojnë një janar, konferenca e parë një janar, deri atëri kini afatet disa qështje për i marveshjeve me Kosovën mi implementu, dhe vetëm Gjermant janë që insistojnë... Edhe Kosova e mori të drejten për fillimin në negociatave për marveshjën e stabilizim asocijim? Po mirë, ani mirë është ajo, adiq, ajo e ka vetëm një dimenzion të mirë, që mujnë me thonë një mënyrë kemi hinë një raport kontraktus me BE-në. Për nërishë ajo është vetëm ngushtë, mirë, usë pëthëm që së kurgjë, nuk pëthëm që së është kurgjë, por së qeshtje kanë me tash Serbia, masi e ka arritat qëllim, Serbia nuk ka mo me motivume, me shku shkelje shko e me vrapue për në zbatimin e këty në marveshtjeve. Kanë me bo pengesa të shumëta, tash për një podali një dhe të reja, për shamëll për gjyqësori, në bazë të ligjit në bëjë gjykatat, gjykata themeljore e Mitrovicës është Mitrovicë, i ka dekë në Leposavishë Zubin Pëtok, në Vushtri edhe në Skenderaj, për thojë, jo, ato të sërve mu bo gjykatat pësashme themeljore, mu bo të një kërkojnë, mu bo gjykate pësashme apelit, që është njën Kosovë me Selinë Prishtinë, edhe pëtut në kaljojnë, ka pak kaljojnë, struktura jonë parlamentare, politike e tjera, thujnë, haj s'ka problem vështë në të thujmë që ju integru veriju i Kosovës e masa ne kemi mi pa pasoj. A besoni se du të marë shumë kohë që është e zbatimit marveshjes pasi që Zotri Deda shprehet skepticizm të përket e dëshmëris të Serbis për të zbatuar marveshjen, a du të marë shumë kohë si pas që u shky proces? Po më varët është që ka në kuptojmë me normalizim, po të shifeni marveshja nuk është respektu për i ditës parë që është në nëshkru. Ta kanë thonë, në marveshjën e parë do ta kemi planin për implementim, për zbatim, deri me 26 prilë. Marveshja për zbatim është bo me 21 maj. Kanë thonë, kemi marvesh për zgjedhjet kanë me përfundu në Kosovë lokale në 8 orë, tash kanë me përfundu në fund në nëntorit. Me thonë, këto datat janë lëvizse dhe masi që nuk ka diqka strikte, atër që ka do të këshyrë përëndimi, apo shtetit përëndimit, në rrath parë
BE-ja është se në fund vitit, në fund dhjetorit, a do të ketë komuna që funksionojnë me ligjit Kosovës edhe bashkësit komunave sërbe të themeliume mas zgjedhjeve lokale, sa do të jetë dalja e sërbve? Se tash është obsesioni sa, po mendoj fokusi sa do dalin sërbën veri, e jo a do të jenë zgjedhjet lira dhe ferë në gjithë Kosovën. Do të shofin si po ecën integrimi i policëve sërbë në veri edhe gjykatave. Këto do t'i këshyrin ata. Dhe asë një sërma tjetër s'ka me shiku. Asë një gjo. E tash në gjose për perspektivës dhjetorit, ku këto gjonat gjitha ka mendohë, prapë po këthejna atë tema e parë, nuk ndodhë kiameti në qofse të ejten nuk votohet ligji për amnistin. Mrena një avë dite, si e shohune me një përforcim me ekspert në rëshem, kuj ligjë mundet esencialisht... Për 48 orë mundet me undru. Po që unë e thash një avë, mu përmjërsu me arrit qëllimin e vetë, me arrit qëllimin e vetë në procesin e zhvillimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbi, me rujt integritetin e shtetit ligjit, me rujt integritetin e parlamentit ton, integritetin e këti shtetit, prandaj mendoj edhe unë si i lirë, zbohet kja me e ti vlo. Kësha dashmi ju falenderu, shumë që e keni nënshru edhe ju peticionit. Për shiqo, unë mendoj, dhe më thonë, shoshnia civile dhe qytetarët duhet vazhdimisht tjenë një hajtë, masi isha kritik për opozitën parlamentare, ama shoshnia civile edhe qytetarët jënë aj faktor i rëndësishëm korrigjues i pushtetit. Ska pushtet që zgabën edhe ska dobësi. Ama më shumë t'i gabën pushteti i cili nuk ka vesh për opinion. Edhe unë mendoj për shembull protestën që e kini organizu për Masnesë. A mbetemi në radhë. Po, i vje era, i vje era tek tema e zbatimit marrëveshjes së Rumasi, a mbetemi tek tema e zbatimit marrëveshjes sepse do të flitet thash edhe më herë do të flitet. Ani mirë, po mesëm të ajo po deshta më thon ja do të ketë një imazh tjetër se sa kjo vetëvendosja kur po organizën aty pa u bo pak të lovis, po jetët... Kur jemi tek implementimi marveshës dhe deklarimet e zyrtarëve të shtetit, zotri Vlasi, se kjo marveshë po zbatohet duke integruar veriun e Kosovës, zhvillimet më të fundit janë që serbët, përmes një barikade, kam penguar punët në ndërtimin e shtëpive të shqiptarëve në lagjën krojeve takot në veri të Kosovës. Veprime si këto a mund të jenë penges për një zbatim të marveshës, dhe si mund të shpjegohet kjo sjellje sërbëve të asaj pjesë? Kjo është vetëm indikator se në si përfaqe përshkojnë proceset kishe për do marveshja, si për në sens, për metët gjendja e njëjtë, dhe sërbë, kjo është indikator se një numëri sërbëve, më zëthëm gjithë atje, ale e njën vetën që jënë në ambient që muin me bon shkat donë pa pasoja dhe pa pengesa. Kur donë dalin i blokojnë mës me punua shqiptarë të kroj i vitaku të shpite veta, nesër dalin atje të liqeni i gazivodës të në qërë na s'ka këtu pushteti i Kosovës shka lypë, dhe është indikator i keqë, ndonë se une duhet të besoj që jënë ato, si me thonë, tentimet e fundit që mu sjell në mënyrë rebeluse dhe dhënshme si kur që ishte rasti kur i djegën vend kalimet kufitare, asi skena dvrasht, ama nuk do të kemi, për që si problemet vogla do të ketë akum. Si më shpjegoa, zotri Deda, në këtë fazë të zbatimit marveshës, dhe të procesit bisedimeve, njëve primitiv dhe sërbëve të veriut. Po kjo të regon sa ljarë është normalizimi me veri dhe normalizimi me Sërbi. Kjo mundet me qenë një indikator. Imaginë nëse do njëmi u këthy 2000 shqiptarë cilë ti kanë ende prorat në verit Mitrovicës në shpijat e tëne, tash që është mëri marveshja historikë, që po thonë. Hajte shofi ma mundin me u këthy. Apo njëmi sërbë prej veriut Mitrovicës, si qëtojnë e njuksit Mitrovicës. A kishin mujt me u këtë? Po, ljarë gjemi normalizimit, edhe une mendoj që këto detaje
Ideja ma transishme, shumë transishme, kemi me pa me kohë si do të ecë. Unë nuk jam shumë optimist që do të ketë një asi zbatimi të shkëlqyshëm, po sepse dhe nuk po kërkohet të ketë zbatim të shkëlqyshëm. Unë ju tregova çka është me rëndësi për shtetet perëndimore, me ndodhë deri në fund vitit për me mujtë me thonë që marrëveshja po zbatohet. Dhe më thonë është në mënyrë shumë masi përfaqësore, ne që jetojmë këtu, jetojmë me pasojat e kësaj shikimit problemit në mënyrë si përfaqësore. Tek çështja e zbatimit dhe tek veprimet e serbëve, duhet ndalur zotëri Deda edhe tek vendimi i serbëve të Veriut në javën e kaluar për themelimin e kuvendit të Kosovës dhe Metohisë. Edhe ky një veprim tjetër që ndoshta e dëmton përpjekjen për të zbatuar marrëveshje. Kryetari i këtij kuvendi është antar i SPS-it, të Daçiqit, janë dy nën kryetar të Partisë Progresiste të Vuçiqit, janë pak do si pak më ekstrem të radikalëve të DSS-it, por të më thonë njerëz e partive në pushtetin serbi pe krijojnë kuvendin e Kosovës e Metohisë paralel në veri, edhe kur s'flet asnjë gjë për të. Ajo është direkt sabotim i zbatimit edhe të marrëveshjes, edhe direkt mos majtje e fjallës Beogradit se nuk do të lejo organizim t'il. Me pas Beogradi seriosisht se do në me zbatu këtë marveshin veri, me njeri kish i partitën pushtetën Beograd, i kishin priashtu këta njerës për i radhve të veta. Të me thonë, nuk mundet sot që gati, sa bo, 3-4 ditë që ju kryu ky kuvend paraleli sërbëve në veri, ende ata njerës në struktura të partive cilat jo në pushtetë Sërbi. Kjo e të regon këtë lojë, po ne po mësojmë kur gjo për i kësoj, nuk po mësojmë kur gjo. Kjo ilustrim eklatant për lojë në dy fisht të Beogradit zyrtar. Edhe unë me ndoj që pikrisht kjo dje ka vytje tema kryesore e bisedave në Bruxelles. Edhe nesër me zonjën Ashton. Edhe nesër me zonjën Ashton, me thonë, shiqoni, çka po bisedojmë në këtu, për çka po mërmi vesh, a për eliminimin e strukturave paralele, apo për kryimin e trejave, si zavendësim këtyne kishe që po të rjekën, prej formacioneve politike zyrtare, ku jënë njerë që po negociojnë në Bruxelles, që është Daçiqi. Edhe, zdi, ku e ki fundin, po Mëstaroj, akoma jemi me Serbin në konflikt të papërfundum, jetërmën në konflikt politik në dërshtet nërë të papërfundum. Edhe përderi sa, Serbia të insistën që gjdo që eshtje në raport me Kosovën diqysh të regulohet, ama duke mëse potencuar që eshtje në statusit dhe në kitë mënyrë të ketë ambicje Serbia se po e manë hapur qështje në statusit Kosovës si shtetë, dhe deri sa ti përsërisin betimet se kur nuk do të pranojnë Kosovën, ky konflikt është i hapun, i pa përfundum, dhe nuk ka këtu normalizim esencial mardhanjeve në mes dy shteteve që shja bëjnë në nështë. Edhe një deklaratët cila ka arpi Beogradit, ka qenë, dhe më tonë, dhe në fund viti 2015, absolutisht zvjen konsiderim që Kosovën vë po pjesë e OSBE-s. Po ka dalje, mi thonë, ti qysh pëdën me namajtë, të më thonë, ti nuk je i përkushtum për normalizim të mardhanjeve, nuk je i përkushtum për me lejon Kosovën me u kyqë në organizatë ndërkombëtare, ose BE-ja është e rëndësishme për neve, si organizatë evropiane. Atëre, edhe kjo ishte dashme qenë temë njëjtë ditën e nesër me zonjën Ashton. Që mund të jetë ndikimi i Serbisë nëse integrohet në Sojën Bashkimin Evropian, në pas për antarësimin e Kosovës. Pika 14, pika e 14 asaj marrëveshjes, asnjëra nuk falë. Vetëm që ajo është qysh me thonë që nuk o qështje e brëndshme të Kosovës, të dy palët, nuk dhe të pengoj njëna tjetër në integrimet e evropiane. A këtë që pëthuti kjo është një prej segmenteve në rrugën e integrimit evropian. Ata të bëjnë penges, ku dhe që më rrinë,
pikrisht në rrugën e integrimit evropian. A na lavdohme që është jemi bon, Kosova bo antare perja, që thëjmë bonka evropianë për zhvillim. A di pse ç'stin atje? Se ç'stin të stin tani, ç'stin kornizën e këtyn punëve kreditore ose politikës monetare, që më të disciplinuar financiarisht, e jo me thonë se imi bo një me shtetë i rëndësishëm e për çata. Procesi integrimit ton evropian shkon do rrugëve tjera, jo në përmes antarësimit në Bersh. Zotri Vlasi, një çështje tjetër, një zhvillim tjetër që duhet përmendur është edhe fakti që në këtë fund javë, para dy ditësh, në fshatin Mirafës të komunës Podujevës, Gjandarmeria Serbe ka plagosur 6 qytetarë të Republikës Kosovës. Nuk është saktuar ende vendi ku janë plagosur, zona neutrale, përgjithësi e këforit, e kështu, por si mund të shihen këto, a janë kërcënime, apo çfarë mund të thuhet për to? Ngjarja si ngjarje, unë edhe si avokat i kam atë mënyrën specifike tani. Thanë, ishte këmbim nga të dy anët. Nga të dy anët, ama 6 shqiptarë u plagosën, asnjë gjanar sërb nuk u plagos. Shqiptarët nuk janë bash njoftun si qyçana për kapushka, edhe s'di si ndodhi ajo. Mu kretë kjo më gjajke, që ka shtenat kanë qenë vetëm nga pala sërbe. Një mesh ka jënë të bo male këtu në për Kosovë, atje ka lapi po një që dalin e lani në pak vjellë i ndru. Si, po kjo ishte një incident, nuk mundet më qujtë incident i armatosun kufitar për rrëdhë vjellës druve. Okej. Okay. Për, kur thamë, do të bohën hetime asi, mu do të pak që sharake se kush s'pon kur far hetime është deri në fund, aman që të kënë gjuë edhe shqiptarë për i kësa jone. E mës që të plagos asë një gjana... Policia Kosovës ta që është përgjësia këforit, menagjimi i zonë neutralin kufit. Këforit nuk atë ne, gjithë ka në për kufit e Kosovës. Këforit ta që monitorën punën e policisë dhe Uleksit. Ku e monitor atje në përmaljet e lapita? Në për zonat kufitare. Pa ne, ata mujnë me thonë që ashtu, apo guptan, ama... kjo ishte një incident. Nuk ishte incident i armatosur në mes dy policive. Për me një onë njerë që kanë shku me marë dru, anena gjandarmeria, për ajo flet për gjendjen në kufi. Do me thonë, sër, kur donë me tregu që edhe me arme janë mone për Evropë, rrëthë ka kontrabandime, që ka mos ka, me gjithate kontrolohen kufit, e ka klandestine, që ka mos, për me pushk nuk gjuhet kërkush në kufi, në Evropë, mo edhe këta klandestint, që po dalin ilegalisht, që kemi në procedura gjyqësore, unë e kom klienta të mbroj, ama në kufi nuk gjuhen njerës me pushk, kjo ka ndodhë, dje kur, para dy ditëve, në maljet në mes komunës, po dujezë në vërtet në kufinin mes Kosovës, e Sërbisjën plagos, 6 njerës të kush se banë atë punë, shumë problem, unë e tash në trego dikush, kur ka një në Evropë, herën e fundit, rrëth kufive, që i gjupush përveç Macedonë, kur i vranë dë, Pakistanez, as dite, do vënështë që atje para një, 7-8 vjetëve, kur për të ndohë. Se keni parë ju këtë në gjarë, zotë i dhe bashkë? I thatë që fa, zotë i Vlasi, unë nuk isha me shtu kur gjo ma shumë. Mendoja jo e tregon një trend dhe veprimit, veç duhet me shërbysim sim. Që të kjetë kujdes, më shumë. Po jo vetëm që ti kujdes, po që të vendosë që ka është interesi Kosovës dhe të ecët andej. Mirë shumë, zotri Vlasi, zotri Deda, falinderit shumë që gjetët kohë t'jeni sonte në emision në Argument Plus. Shpresoj të takohemi në emision tjera për diskutuar për tema tjera. Falinderit shumë. Miqtë të nderuar të Radio Televizionin 21, ky është fundi i emisionit Argument Plus për sonte. Natën e mirë dhe miru takofshim në emision tjera.